Inspektoriati Komtar i Mbrojtjes së Territorit dështon të zbatojë ligjin në shumicën e aksioneve të veta, duke u kthyer në një institucion të paaft dhe gjobvënës. Ky fakt i pazbatueshmërisë së ligjit nga ana e IKMT-s vërtetohet më së miri nga humbja e çështjeve në gjykata, ku IKMT ka qenë në rolin e palës së paditur. Mbi 50% e padive të ngritura kundër IKMT-s janë fituar nga subjekte private e qytetarë, të cilat kanë faktuar se në shumë raste i këmë të nuk zbaton detyrimi ligjor të njoftimit para prak, ose nuk merë në konsiderat leje ndërtimi ose zhvillimi të dhëna nga autoritetet vendore, të cilat janë në favor të zhvillimi të bizneseve vendase kryesisht në fushën e turizmit. Por pëse ndodhë kjo? sepse i këmëtë është këthyër në kam e Edi Ramës për gjdo biznes të vogël, që oligarkët apo për bindëshat e bregdetit, e shohin si kërcenim për investimet e tyre strategjike, titull i cili shpesh jepet në kondështim me legislacione në fuqi, duke ju rëmbyrë pronat pronarve të lishëm, apo edhe duke përvecuar pasurit publike të shtetit. Për të kuptuar se si operohet me pronat e shqiptarve në bregdet, mi afton të i hedhim vetëm një njësy numrit të matë të drejtorve të ndërruar dy vitet e fundit në kadastrën e Vlorës. Drejtori që janë emëruar e janë larguar nga puna brenda natës, pikërisht për faktin që krimi i kontrolon dhe ashtë shteti e ashtë ligjin nuk i imbrëndot Dhe në këto tablo, i këmë të duhet kishtë e rolin e mbikqyrësit dhe mbrojtësit, por në fakt është vendosur në, nudrë, në nurdrat e palishëm të e diramas dhe miqve të ti zaptues Në shumë nga vendimet e gjukatave dhe në favor të subjekteve të cilat kam paditur i këmëtën, thuhet se inspektorët e i këmëtës kanë dështuar rëndëshëm në justifikimin ose legjitimimin e veprintarisë të tyre. Ata janë mjaftuar shpesh me një arsuetim jo ligjor, apo edhe me tre fotografi, të cilat nuk justifikojnë prishjet e objekteve duke i bërë këto prishjet të konsiderohen si mjetë e sulmi, prins, presioni apo shantajit. Por, si është e mundur që IKMT këmë shëmë pa të drejt objekte në gjithë Shqipërinë, por nuk shë e kullat pa leje të cilat ndodhen pikërisht për para bashkis tiranës, apo shpesh edhe afer krej ministris. Sëpse i nuk është inspektoriati i komtar i mbrojtjes e teritorit, por në fakt është këthyër në inspektoriatin e mbrojtjes e interesave të edhi ramës dhe klientve të ti. Korupcionin në këtë institucion ka kapur majat, madje është faktuar se lekët ndahen me shefen e madhe, mercenare në Edi Ramës e cila shkoj përsërin në këtë detyr, kur u udheshtë të ndërmere një nga aksionet më të palishme dhe më flagrante të shembje, si që ishte rasti i resortit Prestige e shumë rastet të tjera të shembje se banesave të qytetarve të tiranës të cilët në mëngjes zgjohen me zhurme në fadromës për para dyreve të shtëpive të tyre. Ky realiteti pali shumë dhe i dhim për shumë qytetarë dhe një kohësisht edhe biznese, do të marë fund shumë shpejt. Këto fadromat të palishme do t'jem pikërisht bumerangu që do të shduk nga drejtimi i tiranës dhe i gjithë Shqipërisë, Edi Raman, Erion Veliajnë, dalë ndyshen shokët dhe shokët e tyre. Ju faleminderit.